Në një kohë kur tregjet e këmbimit, por dhe ato të bursave europiane, por të rënditin nga ajo që po ndodh në Kipro, Shqipëria duket në mënyrë të dyshimt e veçuar nga të tjera dhe zhvillime. Të tregon dhe ecuria në rritje e këmbimit të monedhës europiane. Në tregun e këmbimit të saj valutor. Konkretisht, dhënat e fundit tregojnë që euro ka shënuar një vlerësim kundrejt monedhës vendas së lekut ditën e fundit, duke forcuar me 0.01 lek. Kundrejt fundjavës së kaluar, teksa 1 euro kombyet dje me 139.84 lek. Një ecuri kjo e monedhës europiane është pak e njëjtë me atë të shënuar në tregjet e huaja, ku euro ka pësuar një pikja të pabesueshme. Kujtojmë se euro realisht në bursa ka rritur nivelin më të ulët që prej fillim vitit për shkak se kriza e Kipros ka ngritur shqetësimin për krizën e burxheve në bashkimin.